Të mori pëson umbje në parë në shtëpi për balë bëllisit duke komplikuar kështu objektivat e fillimit të sezonit. Tani distanca nga vendi parë Besa është 7 pikë, kur duhet dhe një javë nga mbyllja e fazës së parë. Të mori e njësë ndeshje në mënyrën më të keqe, kur brenda 20 minutave të para e gjenë vete në disavantaj të dyfisht me golat e shënuar nga Dose dhe Liçkollari për balë shjotat. Tekniku i Beratas Vedevolli provoi të korrigjonte diçka në fraksionin e parë të lojës dhe në fundin e kësaj pjese vjen dhe ngushtimi shifrave me Kolecin pas asistit të kapitenit Çaço. Pjesa e dytë nis me Beratasit në sulm që besojnë tek përmbysja duke krijuar disa mundësi të mira shënimi, sidomos ato të Kolecit dhe Dervishit, por pa rezultat. Miqt provuan më tepër të mbrohen, të ulin ritmin vendas vetë të shfaqen rrezikshëm nëpërmjet kundërsulmeve. Por pavarësisht rasteve nuk ka asnjë gol në këtë pjesë dhe tashmë Tomori duhet të rikuperojë në ndeshjet e fundit ndaj Elbasanit. Por ndeshja nuk ishte aq e qetë, edhe në tribunë ku tifozëria Beratase u takua me presidencën ballqëshorte të vendosur në tribunën VIP. Pavarësisht kësaj, ndeshja u mbyll në mënyrën e duhur dhe pa incidente.